Janë 6. Goca, kanë ardhur organizuesit që mezi po i prisja. Faleminderit ju që më sugjeruat organizuesin e make-upit. Është me të vërtet fantastik, goca. Materiali duket rezistent, është waterproof edhe shiko, ka dy ndarje. Këtu mund të vendosim shumë mirë furçat. Dhe shiko se sa hapësirë që ka. Shiko sa e bukur është kjo treshja. E kam marrë për të vendosur produktet që pastroj fytyrën. Këtu do të vendos ato kunjat me pambuk, kurse këtu disketat. Këtë setin e mora për të organizuar erzat. Janë qelqi dhe janë 6. Aksidentalisht u provua se që nga shumë rezistente dhe shiko se si rrotullohen. Termos është me vakum, si një adhuruese çajit të ngrohtë tani në dimër. Ky më duhej. Këtë shishen e mora thjesht sepse mu duk shumë e bukur dhe do na duhet sa herë dalim me karrocë. Qelqi me tap bambuje, hermetike, por ka edhe lugën. Shiko se sa bukur duket. Kontenier për ushqimet, kanë edhe ngjitset, edhe një marker, e ka pak hermetik, janë të madhësive të ndryshme, edhe kjo më duhej për në lavaman se nuk kisha. Ka edhe këtë pjesën e pjerrët që mos qëndroj ujë. Dhe e fundit, organizuese për lodrat. Dhe në momentin që s'të duhet, shiko sa thjesht paloset.